Po edhe mund të kemi, pa tjetër, po. Kjo ishte përgjigje e zonjës Kryemadhi kur u pyet nga gazetarët, nëse për zgjedhjet lokale, LSI do të dalë me kandidatë përbashkët me Partinë Demokratike, për krye bashkiak. Kryetarja e LSI-s njoftoi se forca e saj shumë shpejt do të evidentojë kandidatët që do të garojnë në zgjedhjet lokale. Lëvizja Socialiste për Integrim do të shpallë fushatën e përzgjedhjes kandidatëve të saj për zgjedhjet lokale, qoftë për kandidatët për këshilltar në këshillat bashkiake të 61 bashkive, qoftë edhe për kandidat për kryetar bashkie aty ku LSI-a pretendon që të ketë fitusit e saj. Kryetari i LSI-s u shpreh edhe lidhur me mbështetjen e qeverisë për disa projekt ligje në parlament. Procesi i integrimit evropian dhe çelja negociata është një sfidë e madhe për Shqipërinë në muajt që do të vinë dhe qeveria duhet të fokusohet në përmbushjen e kritereve të kyçe. Opozita dhe kryesisht LSI-a kanë krijuar qeverisë të gjitha kushtet me një komoditet të jashtëzakonshëm për negociatat, sepse mendojmë që negociatat janë shumë më të rëndësishme se sa agjenda politike e partive politike apo dhe individëve të ndryshëm. Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim theksoi se qeveria duhet të rishikojë ligjin për taksat. Zonja Kryemadhi theksoi se sot shqiptarët janë përballë sfidës për mbijetesë.